që në thuajse në pjesën dërmuese apo në gjitha grupimet kriminale është të paktën një punonjës policie i përfshirë. Kjo gjithmonë nuk po flas për nivelin, po të paktën një punonjës policie. Por nuk do të thotë fakti që menjëherë një prokuror i prokurisë posaçme SPAK i cili apo agjentët e Birosë Kombëtare të Hetimit, cilët janë duke i vlerësuar gjitha këto informacione, mjafton që të identifikojnë një person aty dhe të kërkohet masa apo të arrestohet. Do duhet gjithë koha e nevojshme për ta provuar, faktuar që realisht ai ka qenë ndihmues apo realisht ka qenë pjesë po themi hall në grupimin kriminal dhe më pas për të marrë masat e duhura. Ajo çka ka ndodhur deri tani për ta konkretizuar këtë dhe ngjush shifrash, dhëna zyrtare këto nga prokuroria e posaçme në periudhën nga 2020, mars 2020, ndjes nga 2020 deri në mars të 2024-s, në total janë 69 punonjës policie shteti që janë hetuar nga ana prokurisë posaçme të identifikuar dhe të proceduar penalisht. Pra, nga cilët 3 janë i shefa komisariati, të Kurbinit, Poliçanit dhe të Maliqit, një i shef krimesh, ai që përmenda në komisariatin e policisë numër 6, një ish oficer i policisë gjyqësore në prokurori, 4 ish oficer të policisë gjyqësore në komisariatet policisë shtetit, një ish oficere në drejtorinë e Kufirit, kujtoj ka qenë rasti i Kuksit, një ish oficere policie e përfshirë në trafikun e automjeteve, dhe më pas shefi i shefi i forcave operacionale. A kjo ka ministra e funksionar të drejtësisë? Një minut, Zoti Muçi, zyrtarët e policisë, po citoj prapë, raportin e SPAK, zyrtarët e policisë e funksionarët e drejtësisë kanë